Shumë e rëndësishme. Mësoni arsyet pse duhet konsumuar një gotë ujë çdo mëngjes. Uji është shumë i rëndësishëm për organizmin dhe ekspertët rekomandojnë që ta pini ujin sapo ta hapni syt. Si pas tyre, gjatë gjumit, trupi dehidratohet, ndaj uj duhet pyrë që në mëngjes. A jeni zgjuar në njerë dhe jeni ndjerë të etur dhe të dehidratuar? Kjo ka ndodhur sepse trupi nuk ka marasin lëngë për të pak të në tëtë orë. Uj luan një rol thelbësor për të gjitha funksionet e trupit. Hidratimi është shumë i rëndësishëm dhe duhet të nisë që në mëngjesë por cilat janë arsyet përse duhet të pini një ujë që në mëngjes do të hidratoheni. Trupi dehidratohet pas 7 ose 8 orësh gjumë. Nëse pini një ujë sapo të zgjoheni, do të rris nivelin e oksigjenit në organizëm. Për më tepër, uji ndihmon muskujt dhe qelizat e gjakut. Metabolizmi do të përmirësohet. Pirja e të pakton një godit të madhe me ujë në mëngjes mund të përmirsoj metabolizmin me të pakton 24%. Një gjë e tilë do t'ju vinë në ndim për e një peshe të mirë trupore. Trupi do të pastrojt nga toksinat. Kur pini ujë në mëngjes për para se të ushqeheni, do të pastroni zorën e trash dhe do të përshpejtoni përthithjen e ushqyesve. Për më tepër, veshkat do të funksionojnë më mirë nëse trupi furnizohet me lëngje. 76% e indeve të trurit përmbajnë ujë. Kur jeni të dehidratuar, është njësoj sikur truri të mos ketë ushqim. Kështu, ju do të ndiheni të lodhur, të drobitur, do të keni dhimbje koke dhe luhatje humori. Uji mbush stomakun pirja e ujt në mëngjes, do ju bëj të ndiheni të ngopur deri në drek. Zdo që liz, ind apo organi trupit ka nevoj për uj që të funksionoj.